Na flasë si kredi për kumbullën. Fenomen, është bërë fenomen Itali. Kumbulla është mbasën këtë moment, në këtë moment është mbrojtësi më i mirë shqiptar që akullin, por ka kohë që ky djalë shfaq të dhëna për një nivel shumë të lartë. Në qenë moshën, po themi 15 vjeçare që ky është marrë me 17-ën tonë, domethënë tregonte të gjitha këto cilësi që ai tani i shfaq në arena shumë të mëdha. Pra shumë i sakt. Ke atë ke moshë atë? Jo, ka qenë, un kam qenë drejtori i ekipit kombëtar atë edhe ne kemi marrë 17 me Musa Danagi. Po patjetër. Në këtë dishat. E morëm Itali. Ky është shqiptar i Shqipërisë, po themi që jeton në Itali, është i lindur atje djali. Lindur atje. Ha, por ka një personalitet, domethënë dhe një cilësi të një veri shumë të lartë. Djali na ka lindur aty. Ka një lexim të lojës, po themi. Ka teknikë shumë të mirë, sepse kjo është një gjë që mbasi jo të gjithë publiku e vre, sepse domethënë nisin e topin e parë, po themi, e ka të niveli shumë të lartë. Dhe pastaj lufta në ajër që është mbasa arma më e fortë që ai ka. Ky është një mbrojtës të ri më të mirë qarkullim të po themi të në Europë, edhe në botë. Në Europë, kjo duhet të thënë se kjo është rëndësishme. Dhe mua më çudit që po themi shkon trajner ekipi kombëtar atje dhe flet për superlativa, mbasi ai ka 6 muaj që atë e njeh gjithë Italinë. Dhe ky s'ka bërë asnjë ndeshje titullar me ekipin tonë kombëtar. Po pra, ç'është asnjë ndeshje deri tani. Dëgjoj, ai kur të futet, ai do futet vetë, se s'ka nevojë fare, ai tani futet e nxjerr dhe rehen gjithë me radhë, pra do futet dhe vjen fillon formacion nga ai, po themi, ëh. Problemi është që neve duhet t'i japim kohë hapësirë këtyre dhe për atë paguën dhe për atë janë ata njerëz atje, neve kemi pasur mbrojtjen e gjithë mbrojtjen titullar të ekipit tonë kombëtar që stuante me s'bënda asnjë minutë me ekipin e tyre. Tani kemi një mbrojtës të këtij niveli, të kësaj moshe, të kësaj cilësie që mund na japi atë, ai nuk është po futet për ta mbështetur atë. Neve e fuzim për të na bërë ai favor neve. Duhet të thonë tjerët ne që të si? Bindemi. Duhet ta thonë tjerët para që bindemi ne. Po prapo, neve trajnerin e kemi italian, nuk kemi shqiptar. Dhe ai jeton atje dhe ai e di se çfarë po bëhet me këtë djalë.